Kryedemokrati Sali Berisha ka hedhur në publik një tjetër pretendim pa prova duke deklaruar në rrjetet sociale se kreu i Partisë Social-Demokrate Tom Doshi ja kishte mbathur pas një urdhër arresti të supozuar nga SPAK. Por reagimi menjëhershëm i Tom Doshit i hodhi poshtë të gjitha insinuatat. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, Doshi thekson se nuk është larguar nga vendi. Kreu i PSD-s shkruan se Berisha ka shpifur për 20 vite kundër tij. Ai thekson se nuk jeton mes paranojash dhe nuk friksohet pasi nuk e ka vjedhur Shqipërinë, ndryshe nga kryedemokrati. O Sali mashtruesi, për 20 vjet ke shpifur kundër meje, nuk jam larguar, jam këtu në mes të Tiranës, duke pirë kafen mes mish dhe jo mes paranojash, nuk friksohem se nuk e kam vjedhur popullin si ti, u shpreh Doshi duke akuzuar Berishën për përhapje të qëllimshme të gënjeshtrave. Doshi ka ndarë edhe një foto ku shihet duke konsumuar kafe mes mish në qendër të kryeqytetit. Pas akuzave boshe dhe reagimit të Tom Doshit, Berisha ka fshirë postimin e tij në rrjetin social Facebook. Për këtë fake news nga ana e tij, Berisha gjatë mbledhjes me grupin parlamentar demokrat fajsoi SPAK-un. Ajo që deri dje është njohur si skapi i partisë, do të quhet tani e tutje Qendra Kombëtare e Shpifjes dhe Dezinformimit. Ky institucion lëshoi dje mbasdite dhe natën, gjithë natën, në Tiranë se ka pre mandat në arrestit të Tom Doshit. Dhe se në mëngjes lajmet, po nga këto burime aty afër, vidhin se Toma është arratisur. Tani, imagjinoni ju se si bëjnë hetimet këta. Kaq sqarimin. Toma nuk është arratisur, as ka apo s'ka mandat arresti, as gjë për gjë, po ky është një gënjeshtër e tmerrshme që është hapur nga Qendra Kombëtare e Shpifjeve. Edhe në fjalimin e kësaj të premteje, Berisha vijoi sërish sulmet ndaj SPAK-ut, të cilin e etiketoi si Qendra Kombëtare e Shpifjeve, edhe pse shpifjen e publikoi vet.